Afiyet. Kafe. Të mori mali për ne. O, kam ardhur. Kush Flori? Brenda. Tira ra ra ri la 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 la. Opa. E këto i gjetëm mbrëm ne këtu? Po. Bukur. E ndryshove? Po e dëgjoja si në për të këtë muzikën. Do i qenë ato, tash i s'vlejnë më. Kafen more, kafen more. Për një kafe në mëngjes, kam gjithë ditë të ndrije presisht, eh? Unë presë që ti të vinë. Më lejo e të mua të bëj. Të bëj kafen? Kafen, po. Pro zi ta bëjmë atë, po. Të e bëjmë Flore. Flore, na bëj kafen më rëndës. Kafe, Flore, e pive ti? Ja, së për vetës e ka bëjë. Ua! Qar ishte kjo? Nuk e di. Nuk e di qar ishte kjo që në mëgjes Nuk e konceptova fare këtë gjë që the. My boss, good morning. Morning. Always on your direction. For me? Yes. Okay, for me. Now, I yes. want coffee. One or two? One, I, you... Të lutëm, edhe përësishës që mos hedhin cigaret në gota që pinë kafe? I hyta shi sa të një... Kjo është gjëja me nëveriqme që mund të pish kafe në të pasem. Wait, se... Wait, se... Jemi duke tokë. Duke folë. Ti kofin e pive? Unë kofin e pive një, po nuk isha në trezë. Po, du mund të tha, po se ma menë. Isha shumë bëjgjumës, isha shumë bëjgjumës. Ndrova ato mikrofonit, isha ujnë djerës, isha me... E se ka ma, nuk e ka majt me në Flori, ka qënë të gjumësh. Të erdi koha e kafes, dojtë pishtë e ti kafen.
Do të vish dhe ty pish kafen? Në zonë. Po? Nuk pi zakonisht kafe më gjesë, po po pi një gotë ujë për t'ju shoqëroj. O? Po pëse se pinë në më gjesë? Se kam bërë kështu si ritual, se kam pikur. Edhe cigare në kurse kisha pi, vetëm e bërë hajtë të sapë. Su të pi cigare, kafe më pje, cigare më se pi. Edhe kafe ndo i herë kotë kështu. Bile sot do ndaloj dhe atë? Unë do rikë shumë në qëndër. O, të qare, sa e bukuriste. Kjo e Florit. Si ka mundësi, tha, që ti të vish këtu? Vim ne ke ty, tha. Si ka mundësi, tha, që ti vjen? Opa! Më falni, ju falenderoj shumë. Gjë më e veçantë është faleminderit shumë. Edhe me gjithë pjatë. Ja. Kjo është jeta, duhet ta kuptoj çdo kush. Se pini kafe me pjatë më nëna? Asnjëherë. Pijet një kafe. Coffee time. Diamond. Diamond. Diamond coffee. Urdhëro me pjatë, edhe me xhup. Si fjetë? Mirë. Mirë, e? Po në fjeta, ne të t'u derivanë, bro? Ja, më shë vërën edhe unë fjeta, po ku shlek të me fletë. Dhe ka qenë njëra parë që kam da shtigi. Sa shtu nuk rrjetë më. Sa zhurë me Marjana, nuk e kejtë. Ndo shtë në basë prajnit e kankë. E kankë të egzeltimi. Në shë ajo... Shumë problem. Në shë këse ne imi mësu me qfaqë me gjona, ndo shtë akto... Nuk janë mësu edhe... Nuk janë mësu me disiplinë. Do më thëmë... Ja, disiplina nësë. Se po t'i ngrishet është i zgupë, ti t'i bje gongët, ti qoj e të ditë. Pa e shifnin. E kam dëgjuar deri, ku du, vonë dojtë ke qënë se nuk pe kuptoja pasaj. Dëgjuja muzikë të qeshura, nuk pe kuptoja dotë. Pasaj më ka kapë gjumi. Që si dio këtë dhe Gjesi pas ka i shumë kohë shumë, pas tre ditës atje, u këtë këtu. A, po. Me imagino vetë. Rigelca është rirë, ndo më thonë, ndo një apo fjeti? Rigelca është duke...